Në timonin e makinës luksoze BMW X6 që përfundoi me shpejtësi nga rruga e Kosovarëve në pedonalen te diga e liçenit, ka qenë kushëriri i Ervis Martina, 28 vjeçari Emiliano Nina, një person me precedent penal që ishte duke drejtuar automjetin në pronësitë të mikut të tij. Eldi Allushi, pronari 26 vjeçar i mjetit, u arrestua rreth 15 orë pas aksidentit por nga hetimet e policisë ai nuk ka qenë fare në automjet, ndryshe nga sa u dyshua të martën e ngjarjes. Personi që u largua pas aksidentit të orës 5 të mëngjesit dhe që mori dhe targën me vetë është në fakt Emiliano Nina, të cilin policia është ende duke e kërkuar dhe nga kontrollet në shtëpinë e tij në Tiranë, gjetiti një shkop bejsbolli. Nina është djalë e hallës së Martinait, bosit të lojrave të fatit, Të zhdukur nga gushti i vitit 2022, për të cilin policia ende nuk di nëse është gjallë apo ka vdekur. Ilde Llushi do të hetuohet për mos moskallazim këtë krimit, veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës, pasi dha disa dëshmi kontradiktore në polici, duke thënë fillimisht se ishte ai shofer dhe për krahet të autorit të krimit të cilin dyshohej se e ka ndihmuar në arrati. Policia thotë se në automjet bashkë me shoferi në kërkim ka qënë dhe një i rinjës të pezjeqari Jurgen Alushi që me të jetë i afër mje eldit dhe që u largua pas aksidentit bashkë me shoferin. A ju shëqërua nga efektivë dhe po e në gjëndit të lirë nga prokururia vetëm për mos kalzim të krimit. Si pas policis, Emiliano Nina ka humbur kontrolin, si pasu e shpejt të si se duke përfundua i përplasur në produrën ansore të pedonales, pas e një skarpatën e licinit artificial, 38 vjeqare do të përbalet me shtatë akuza dhe veç shkeli së regulave të qarkullimit rrugor do të përbalet dhe me akuzën e shkaterimit të pronës për shkak të dëmëve të liqeni.